pastru. Janë këtë ditë analizohet edhe tre rrugë. Po këtu e si që shikoni vetë, në këto kanalet pislike ka, mishkonja ka, ajri nuk është... Mi përkur, sa del në gjesë, vjen aroma e ureve zeza. Kjo ka vite, ne presim, shumë premtime kanë dhonë, edhe presim akoma, më kemi shpresa që si vjetë si kur kanë fillur pastrimet e dy kanaleve të kryesore. Rrugët ma shumë kemi investur vetë me buqetin, si familjar. Po, kjo gjendje ka qenë këtu që kemi arën dhe këtu. Bashkia ka ndryrë vetë me një pastrim kanalesh thjesht, por ne duhet mbushje kanaleve. Neve taksa na imbajnë, pastrim, gjelbërim, ndryqim, që duke ditu s'ka vetëm për pastrimin, ajde se gjendje pa i lenë këtu ata, pa i vinë njërë një javët, po gjelbërim, ndryqim, nga i kemi gjelbërim, qatë vetëm kanalit e ujrave zeza. Dhe tash i po dhe populli është i kegjore, se ja i kanë vjetur gjitha këtu. Anë të rrugëve, gjitha i kanë vjetur këtë më lartë, i kanë vjetur blokojnë tash ato, do të dali ujë përsipër, do të dalin. Probleme është, që është problem për ujrat e zeza. Dimri ka qenë ndryshe, tash i vjen behari këtu, të keqen këtu nuk rrjedh me këtu. Erë, mushkonjat, kanë vendin e tyre ato, kanalit janë të hapura dhe këto pisleqet, ato, me dritare mbyllur edhe, i vjen për jetë për qartë ato s'majnë, qartë themi. Mm-hmm.